të ri që kanë ardhur, por me pak përvojë, por kanë krijuar një kohezion megjithatë dhe është një ekip simpatik. Mu, edhe pse humen, mua prapë më pëlqej. Tentojnë të thojnë në tribunë se ishin tribunë. Natyrisht tani tribunë çfarë nuk thuhet, e kupton? Çfarë thuhet? Ato që janë të thënshme. Mund të bëj një gol piçiklet. Në tribunë çfarë nuk thuhet, por unë sinqerisht natyrisht, domethënë nuk është se nuk e mërzita si tifoz, por e shoh edhe çik ndryshe nga flas edhe ato që tifozët të cilët janë pranë vaznis gjatë gjithë këtyre viteve kështu me radhë. Dhe imagjino tani, dhan që të kërkohet të rikthehet se tush një lavdine, kemi ndoshta 2 dekada, gati 20 vjet që vazhdia dhe realisht tifozët tani, por edhe treneri besoi me ekipin ndihmës dhe lojtarë. Është shkruar mentaliteti atje, tani. Eksakt, domethënë, ja, unë mendoj që nuk janë mirë, përsëri janë mirë. Kalendari është i avantazhon besoi në dy ndeshjet nëse do përqendrohen mirë, që të shfrytëzojnë gjithmonë në letër, ëh, sepse edhe kruaja të gjithë ekipet po tregojnë që në momente të caktuara të godasin, por që 6 pikë janë nuk është keq për Vllaznin, edhe diçka të vogël duhet të ndoshta këtu gabu. U kriju ideja një, Vllaznia që u shput me 9 apo 10 pikë, dhe pastaj ndoshta këtu ekipi mendoi që është një, janë 3-4 ekipe tjera pastaj që do luftojnë për vendin e dytë ose për zonën e Evropës, po them Partizani, Teuta, Laçi, edhe Tirana, deri para pavarësisht probleme, gjithsa rikthyt e fitoria, dhe Kuksi, por që përsëri ka këto problemet e veta, dhe ndoshta Vllaznia mendoi që do ketë një lloj përplasje të këtyre ekipeve për të kapë vendin e dytë ose këtë zonën e Evropës, dhe ne do ecim. Po kampionati është shumë i gjatë. Tan, kështu që është, mendoj që humbja është në kohën e duhur për të reflektuar. Por do ecë mirë vazhdim. Besoj ka jam shumë optimist që do ecë. Do ta marr veten. Në gjykimin tim është akoma brenda objektivave sepse ka shpallur që në fillim të sezonit, edhe pse ndërtoi skuadrën me një pjesë, le të themi, të madhe të grupit të trashëguar nga viti i kaluar, shumë pak veta kujtojnë që aty janë 6 apo 7 lojtarë titullar që janë nga viti i kaluar, por një, le të themi, hyn treg me disa lëvizje interesante, shpallën objektivin për Kupën e Evropës. Dhe sot deklarojmë vazhdimisht që ne jemi brenda objektivit për Kupën e Evropës. Unë nuk besoj që ata nuk e dëshirojnë titullin kampion, sepse janë kuriatit lart, vet pozicioni i kryesusit, ty të jep me entuziazëm tepër që mendon pse mos ta fitoj kur jam këtu. Por rime, realisht janë brenda objektivave. Profesor, rime dhe ke Moviola e Vllaznisë ka ca gjëra, po para se të shkojmë Moviola, të lutem, çfarë do i sugjeroj atit të doktoraturë shkencore nga UET-ja, në gjë dek që s'ka, domethënë, që do e pasuron të kulturën e Eminit. Me çfarë do e pasuron Eminit? Ne shpërqendrohemi. Çfarë menaxhim, gjithçka është menaxhim. Po jepi një menaxhim të programit. Doktoratur me çfarë? Ne më titullin anglisht. Të programit të sportit mund ta gjej veten. Emini është i gjithanshëm, nuk besoj që ka ndonjë problem. Ja ta shikojmë se ne kemi larmi programesh dhe profilesh dhe është mirë që ai vetë të vendosë se çfarë duhet bëj. E kam vështirë t'ia sugjeroj unë, domethënë. Okay. Atëre, çfarë do thuash pastaj Movioni? Kem dy fjali para se të futem. Më pëlqen fakti tifozët Shkodran edhe i pari profesorë se para më tha që arbitri tha e mbajti shumë mirë ndeshjen. Edhe pse ka gabuar te kjo ndeshje faktikisht. Si do qoftë këto Shkodranët e Vijaja Zotnin. Kjo është shumë e rëndësishme që e ka, domethënë, tifozi zjarri Vllaznisë. Dhe shumica kështu e kanë pritur. Dy fjalë për Vllaznin, i them dhe unë se kam thënë edhe më përpara që Vllaznia dhe i kam edhe po vuan edhe mungesa, domethënë shiko sa pak. I doli lojtari që kishim këtu në studio, Marku, se më s'po vjen. Tani, shif çfarë thotë himni Vllaznisë, lutem se ka studio gocës. Në fund të himnit të Vllaznisë ka një varg që thotë arbitër, arbitër, mos bëj hile. Jo, mos bëj, mos ban. Mos ban. Arbitër, arbitër, mos ban hile. Mirë e kanë. Jo pra, po do të thënë. Tani dhe doli Marku, kryemi mungonte dhe pat se sa u ndje mungesa. Ndërkohë që dhe diçka tjetër. Po të shikosh mënyrën se si luan Vllaznia, ajo që tha ju para, por ama po ta shikosh edhe pak më thellë, ti shikon që lojtari i Laçit te rezultati 1-2 shkakton faull dhe karton të kuq me qëllim që mos bënte gol. Ndërkohë që kur ishte rezultati 1-1, Gurishta, kapiteni Vllaznisë, që kishte mundësinë shumë mirë të ndërpriste jarzonë dhe të merrte karton të kuq, e la deri sa vajte bëri gol. Filozofia e lojës. Kjo është mentaliteti që Vllaznia nuk luan fare për barazinë. Italianët morën kampionatin botror me fallat e Argentinës. Ky është një lloj kalkulimi, por unë jam pro të lojës. Unë jam pro lojës bukur. Në momentin që ishte 1-1, Vllaznia mund të triqej të mbronte rezultatin, ishte shumë komode, e mbante Laçin 10 pikë larg. Të lutem, po vjon. Do vishtu? Do vishtu? Se ka ku publiku? Ja, se do. Një po një. Kjo që thotë është ndryshim mentaliteti.
Ndryshe konceptojnë ata, ndryshe konceptojnë. Jam dakord, përse aty diskutojmë.